Shprehim zhgënjimin ton të thellë me këtë bllokat të qëllimshme dhe në plotëni në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës që bëhet nga partitë opozitare. Zgjedhjet janë një proces demokratik dhe në raste kur nuk i fiton ato, minimalja e etikës politike, besa dhe njerëzore është që ta pranon dhe të reflekton karshi rezultatit dhe se të vazhdojmë tutje me rrjedhën procedurale të konstituimit të organeve kushtetuese të shtetit tonë. Por kjo nuk po ndodh në Kosovë, i natë destruktive politike pa ndonjë qëllim të qartë, po e mbajnë peng tash sa kohë Kuvendin e Republikës Kosovës. Me gjast, krejt kjo situatë, në pikvështrimin opozitar, po synohet që të ndërtohet si rast i pa shembull në historinë parlamentare të Republikës Kosovës, ku dëshmohet një forcë destruktive në pengim të konstituimit të Kuvendit Republikës. Po partitë të tjera po marrin pjesë në kuvend në stilin nomadik. Nuk janë të interesuar për me bo shtëpi. Ata po hyjnë e po dalin pa i kry obligimet e tyre për çka janë votuar dhe zgjedhur. Ne jemi në proces të pritjes së vendimit të gjykatës kushtetuese, vendimi i cili do ta sqaroj procedurën e votimit në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe me qenë se është iniciu ky rast në këtë institucion, na mbetet neve të presim atë vendim në mungesë të reflektimit të deputetëve të opozitës. Këtë qëndrueshmëri për me i bloku proceset më të dëmshme të cilën i ka kaluar Republika e Kosovës në kaluar, sikurse që është asociacioni për shembull, sikurse që ishte demarkacioni, sikurse që ishte ligji për amnisti të strukturave kriminale paralele, e shumë vendime të dëmshme që e kanë prek sovranitetin dhe integritetin territorial të shtetit tonë, besoj unë që Kosova do të ishte në BE. Unë nuk jam informuar në lidhje me takimin në fjalë, unë uroj që të ketë sa më shumë takime të tilla nëse është e vërtet, unë uroj që deputet të cilët ende nuk i ka u arsyeja të reflektojnë në këto momente mjaft kritike, sepse me të vërtet vendi ka nevojë sikurse asnjëherë më parë për zëra të arsyesh që reflektojnë tani dhe me guxim për t'i kundërshtuar bllokadat e paarsyeshme, për t'i kundërshtuar qasjet antikushtetuese politike dhe t'i hapim rrugë Kosovës. Kurse sa i përket çështjes së kandidaturave, besoj që lëvizja vetëvendosje shumë shpejt do ta përmbyll këtë proces me nominimin e të gjithë kandidatëve në për të gjitha komunat e Kosovës në brenda këtij muaji dhe se krejt çka duhet të pritet vetëm formalizimi, nuk mund të pohoj as të mohoj ndonjë vendim të tillë.